Në fakt, edhe për të qartësuar, ne nuk jemi në atë pjesën e grupit ku mendojmë se vaksinat kanë çip apo të gjitha teoritë konspirative që dëgjojmë shpesh, por absolutisht kemi pasur mundësinë që të artikulojmë qëndrimin që ne nuk kemi për vaksinim të detyruar. Pasi absolutisht ne mendojmë që nuk janë ezauruar të paktën rrugët e komunikimit me këta student, ajo që duke në fakt si një vendim i komitetit të ekspertëve sot nuk është e qartë edhe ligjërisht nëse ka fuqin ligjore për të penguar studentët për të marrë pjesë në universitet, pra nëse dikush do dëshironte që këtë urdhër do duhet që ta ankimonte në gjykatë për ta kundërshtuar, sot është e vështirë për të gjetur a është urdhër, a është vendim, pra formën ligjore se si ajo është ndërtuar për të... Po pse ju intereson forma ligjore në vetvete? A mendoni që duhet mbroni apo jo? Kjo është pyetja. Ja, absolutisht kjo është në kontekstin e a është serioze e gjithë kjo situatë ku ne ndodhemi dhe studentët ku ne ndodhemi, sepse me të drejtë studentët mendojnë që kjo është një shmangë në fund nga debati kryesor që duhet të ishin se çfarë ofron sistemi jonë arsimor. Ne sot nuk kemi të dhëna apo statistika se sa student janë bërë pjesë e vaksinimit, sa student nuk janë bërë pjesë. Në fakt, ne sot në ndajnë 3 javë nga fillimi i vitit të ri akademik, dhe sot nëse do kishim të dhënat se sa janë vaksinuar me dozën e parë, atëherë do kuptonim se sa student do uleshin në bangat e shkollës, dhe pra që kohë sa kjo mungon, sigurisht që ne mund të ngrejmë alibin që kjo do përdoret për të shtyrë vitin akademik, ashtu si që ka ndodhur në vitet e kaluara, ku mund të përdoret si një forma libije që për aq kosa nuk keni vaksinuar, mundësia ju dha, nuk u përgjigjet në mënyrën e dur kësaj situate dhe ju do shkoni sërish në sistemin hibrid apo në atë që do quhet online sërish.